Me mua në studio është zoti Ramiz Metalia, pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Mirëmëngjes zoti Metalia, faleminderit që jeni në studio dhe Rigels Xhemollari, aktivist nga qendresa qytetare. Rigels, mirëmëngjes. U tha profesor se do të ketë një rritje page që do të mbulohet pjesërisht nga shteti, nga buxheti i shtetit dhe pjesërisht nga universiteti. Është e pamjaftueshme kjo rritje page, për çfarë vazhdoni të protestoni ende? Arsyet sepse kjo shtes, themi, është e pamjaftueshme, janë shpjeguar nga ana e sindikatës universiteteve. Ne kemi kërkuar në peticionin e drejtuar kryeministrit, kemi kërkuar rritje pagë 30% si vjet, këtë vit dhe 20 vitin e ardhshëm për të arritur nivelin e pagave, afërsisht nivelin e pagave të kolegëve tanë në Kosovë. Do më thanë, jemi në situatën që nuk themi me ta bëjmë Shqipërinë si Evropa, por të paktën si Kosova. Janë shpjeguar arsyet se pse ne vazhdojmë të protestojmë, sepse kjo rritje është e pamjaftueshme. Çdo rritje në pagë duhet të përballohet nga buxheti i shtetit dhe jo nga fondet dytësore të universiteteve. Tarifat që paguajnë studentët nuk duhet të jenë të destinuara për pagat tona, ato duhet të destinohen për ngritjen e cilësisë së mësimdhënies, për bazën materiale që konsumohet gjatë procesit të mësimdhënies apo të kërkimit shkencor e kështu me radhë. Rigel, si ke parë protestën e pedagogëve? Janë të drejta kërkesat e tyre për rritje pagë apo duhet kërkojnë diçka më tepër pedagogët në këtë situatë? Fakt, sigurisht, në thelb është një protestë e drejtë, është një protestë që vjen nga sindikat, në një shoqëri ku sindikatat rrallë protestojnë ose marrin iniciativa, është një protestë që po qëndron, po vazhdon të qëndrojë, pra nuk është nga ato protestat që kanë nisur edhe është shuar, pavarësisht se nuk është në një nivel përfshirje të gjithë departamenteve, fakulteteve, të gjithë qyteteve universitare. Por ajo që unë do doja të shikoja për më tepër se kaq, pra për te pagës, unë do doja të shikoja pedagogët të cilët janë në fund të piramidës të universitetit të kërkonin zgjedhjet parakoshme të drejtuesve të tyre, sepse sot drejtuesit nuk po i përkrajnë ata. Sot rektorët dhe dekanët nuk janë në krahun e pedagogëve, po janë në krahun e qeverisë. Ata jo vetëm që s'po i përkrajnë, por edhe po i shantazhojnë, po i kërcënojnë në një farë mënyrë që të mos marrin pjesë në protesta. Kjo ndodh edhe në rrethe, ndodhë edhe në Tiranë, nga ato që kemi diskutuar edhe me pedagogët e protestës. Pra, kërkesa për rritje pagë duhet shoqërohet me kërkesë për demokratizim të jetës universitare, në mënyrë që universiteti t'i kthehet studentëve dhe pedagogëve. Jo nga një ranë qeveria thotë, universiteti është autonom, ne nuk kemi punë, dhe nga ana tjetër rektorët, dekanët, të cilët zgjidhen nga pedagogët, janë zgjedhurit e tyre, ju dalin kundër zgjedhjeve të tyre, pra që janë pedagogët dhe studentët. A ka patur shantazhe të tilla ndaj jush po edhe ndaj kolegëve tuaj nga drejtuesit të universiteteve? Jo vetëm shantazhe, po ka kjo protestë për herë të parë. Siç kam thënë parë, kemi un kam 26 vjet punë në universitet dhe 5 student, janë goxha shumë. Por është hera e parë ku të zgjedhurit e universiteteve bëhen palë me qeverinë dhe kundërshtojnë protestën e pedagogëve që Rigel si quhet, shtresa e thjeshtë e pedagogëve, të më thanë, atyre që s'kan poste. Shohim një sjellje të tillë ku qeveria mbështet dhe inkurajon drejtuesit e universiteteve me projekte, me fonde, me qëndërsa pjesa më e madhe e profesoriatit ngelet e shkputur, marrin atë rrugë, pra nuk kanë të ardhurat tjera përveç rrogës tyre. Ndalemi pak të shantazhe dhe duhet diskutojmë edhe problemet e tjera. Ju personalisht, jeni, ju ka thënë dikush pse protestoni, mos dilni në protest, mund të rrezikoni vendin e punës? Unë them rastin e Universitetit Bujqësor. Është hera e dytë këtë radhë, në brem debatova me një kolege timen, që është zvendës dekane e fakultetit. Një orë gjysmë, apo dy orë, në basi unë kisha shpërndar njoftimin për protestin e Shenës, u shpërnda nga në saj një njoftim për një aktivitet të Universitetit Bujqësor në të njëjtën orë. Pra, ky është shantazh që i bëhet gjithë kolektivit, gjithë profesoriatit, sepse u thuhet në orën 11 hen do zhvillohet ky aktivitet dhe pjesëmarrja është e detyrueshme. Në mënyrë që njerëzit të ndalojnë aty dhe të mos shkojnë protestë. Kjo është një shantazh jo individual, por i për shantazh ndaj gjithë stafit, pra që të braktiset protestat, që protestat ngelet me pak njerëz dhe si që ka ndodhë deri tani. Ne shojmë edhe
procesin e bojkotit, bojkotin e mësimit, që nuk është i përgjithshëm, siç ka bërë thirrje sindikata, por dalin personat veçantë që zhvillojnë mësimin ose që marrin pjesë në mësim, dikush i shantazhuar, dikush me vullnet, por janë të gjithë individ, profesor që kanë nënshkruar peticionin, por nga ana tjetër nuk i përmbahen atij peticioni, nuk i përmbahen aktiviteteve që zhvillon sindikata. Rikels, ju me qëndresën qytetare keni bërë her pasere monitorimet universitetetve dhe të mënyrën se si shpërndahen dhe si hargjohen parat në universitet. A kam para universitetet tona nga tarifat që mbledhin nga studentet apo nga tardurat tjera? Kam mjaftueshëm para që të plotësojnë kërkesat e pedagogve për këtë rritje page? Në them që kanë para, po nuk kanë para për të plotësuar kërkesat e pedagogve. Pse e them këtë? Ne jemi në një situatë ku numri studentëve ndër vite po reduktohet. Pra në 5 vitet e fundit numri ka rënë me 5-6000 studentë, të cilët regjistrohen për herë të parë. Dhe më pak studentë do thotë më pak tarifa. Më pak tarifa do thotë më pak buxhet. Pra në aspektin se si ndërtohet buxheti i universitetit, do thotë që buxhetet e universiteteve janë në rënje. Duke qenë në rënje, normalisht që nuk kanë ku të dalin ai 8% që thotë kryeministri dhe qeveria apo para të tjera të cilat mund të përmbushin 30% që kërkojnë pedagogët gjatë këtij viti. Nga ana tjetër, edhe ato para që janë të destinuara për universitetin shkojnë për luksin e zyrave, shkojnë për karburant, shkojnë për roje. Në universitet ka arritur po paguhet më shumë roja sesa pedagogu. Pra ka universitete që shpenzojnë si ai i Tiranës, që shpenzon 700.000 euro në vit për të ruajtur godinën. Pra një godinë e cila është beton armé, që s'ka brenda laboratore moderne, të cilat mund të ruajnë shumë kollaj edhe me një sistem kamerash dhe nuk ka nevojë të ketë edhe roje të dera. Kështu që mënyra se si janë menaxhuar parat, prandaj them që ky është moment që pedagogët gjithë bashk, siç janë, të bëhen bashk dhe t'i thonë rektorëve që ju ose bordit administrativ edhe qeverisë, pse jo? Sepse edhe qeveria ka 4 anëtar në bordin e administrimit ku administrojnë lekët e universitetit. Ju keni e para nuk na përfaqësoni, e dyta keni shpërdoruar parat, nuk na keni sjellë ne për shembull një pedagog nëse sot do të bëj një artikull shkencor me impact faktor, ai do të nxjerr parat nga xhepi, nga rroga që merr. Nëse do që të zhvilloj me studentët një film apo një dokumentar, do të marr laptopin dhe videoprojektorin me vete në krah, që t'ju tregoj studentëve diçka nga jeta universitare. Kështu që është shumë e vështirë nga ana infrastrukturore dhe kjo vështirësi në pag, kjo vështirësi duke keq menaxhuar parat, sepse unë them që ka para në universitet aktualisht, po nuk shkojnë as për kërkimin shkencor, as për për shembull, unë po ju marr një fakt, këtë vit Universiteti i Tiranës ka bler 8.400.000 flet A4. Një pedagogu i takojnë 84 fije A4. Kur ne pyesim në ditë, kur ne pyesim pedagogët, ai harxhon ti 84 fije A4 në ditë? Thotë, jo, është e pamundur, unë s'kam parë A4 me sy. Po marr vetëm një shpenzim për ta zbërthyer dhe për të parë se si shkojnë paratë dhe më pas nuk shkojnë as te pedagogët, as shërbime për studentët. Dhe kjo situatë normalisht, prandaj them që nuk duhet parë për te pagës, për te rrogës, është shumë e drejtë, nuk mundet të jetë paga e 2003-shit ku me atë 50.000 lekë, 60.000 lekë blie dy fishin e ushqimeve, produkteve, shërbimeve që mund të blesh sot. Profesor, a i keni kërkuar llogari universitetit tuaj fillimisht përpara se të dilni dhe të kërkoni më shumë para nga qeveria për mënyrën se si shpenzohen paratë që universiteti i ka? Kërkesa e llogarisë ka qenë e vazhduar nga ana e stafit. Problemi është se ne po shohim tani që nëse profesoriati është baza e universitetit, dal nga dal, ky rol i profesoriatit po vjen duke u zbehur. Sot rol kryesor në universitete po merr administrata. Ne zakonisht në fillim çdo viti akademik ose në fillim viti të ri para planifikimit të buxhetit, secili profesor në vete bën disa kërkesa për disa investime që i nevojiten atij, qoftë me bazë laboratorike, qoftë me literaturë e tjerë, dhe këto lista dërgohen dhe gjithmonë ngelin të paplotësuara. Kemi kërkuar për shembull blerjen e librave, literaturës re shkencore, që ne kemi domosdoshme për ta plotësuar. Vërtet sot është interneti ku mund të marrësh informacione të tjera, por ato informacione që merren falas nga interneti nuk janë fjala e fundit e shkencës, nuk janë ato që na duhen ne. Ne kemi nevojë për botimet e fundit shkencore të institucioneve arsimore apo kërkimore shkencore
më prestigjioze në botë, që ato të vinë bibliotekat tona, që të kemi mundësi të shfrytëzojmë ne dhe studentët tanë, bëjmë kërkesa të mirë, po këto janë libra që kushtojnë, do të thënë, kushtojnë nga 200 euro lart dhe ato duhet blihen nga universiteti. Kryeministri ka thënë që në këtë situatë ku ndodhet vendi, në këtë vështirësi ekonomike, në këtë krizë, është e tepërt që pedagogët të ngrihen dhe të kërkojnë më shumë para nga qeveria, sepse me ato para do të rriten rrogat e zjarfikësve, do të rriten pensionet, pra ka kategori të tjera që kanë më shumë nevojë për ndihmë ekonomike në këtë situatë sesa pedagogët. Universiteti sot ka ardhur në një shkallë të universitetit tona publike, kanë arritur në një stad të saktuar ku posu investua seriozisht dhe posu kontrolua ai investim në mënyrë që të jetë efektiv, universitetet po shkojnë drejt një shurje. Pra, jemi në një situatë ku nuk investohet. Në qose, si që tha Rigirsi, në qose shqikojmë shifrat e parave të investuar në për universitetet të mund tjetë mëlla, por zërat e investime nuk janë ata që duhen tjenë. Pra, parat investohen në ndërtim, parat investohen aty ku administrata e universitetit ka mundësi të bëjë tendera. Edhe këta tendera dihet se si përfundojnë. Por si përfundojnë, ka korrupsion në tendera? Natyrisht. Vetëm kohët e fundit, më fal profesor, në kohët e fundit tek Universiteti Bujqësor ishte bler blenderi 2500 euro. Ishte futur pleo kimik për fermën didaktike me letra dhe nuk ishte futur fizikisht. Pra, këto janë manipulimet që bëjnë administratat dhe sigurisht u proceduan 4 persona. Nuk investuat aty ku duhet, nuk investuat në literaturë shkencore, nuk investuat në specializimet stafit, nuk investuat. E kemi teksuar vazhdimisht. Ajo që ju po kërkoni dhe duket sikur edhe publikisht, po duket si kërkesa më e rëndësishme juaj, është rritja e pagave. Jo standardet, jo kushtet, jo kriteret mbi cilat pranohen pedagogët e rinj, jo vettingu i doktoraturave, jo mbështetja për studentët. Dhe duket sikur protesta është përqendruar vetëm te rritja e pagave, pra pedagogët duket sikur janë ngritur vetëm për të kërkuar më shumë para për veten e tyre. Problemet e rekrutimit stafit dhe tjera janë problemet e brendshme të universitetit. Deri tani, me sa kemi parë të paktën tek Universiteti Bujqësor dhe tek fakulteti, kjo cilësia e stafit nuk është prekur akoma, kjo është fati madh, dhe më thanë për ne, sepse ka patur mundësi ndoshta edhe që të prishet kjo cilësi. Rigelsim duket nuk është dakord, po të në kokën. Cilësia e stafit tek ne, të paktën tek Universiteti Bujqësor dhe tek Fakulteti Pyë, ku unë japë mësim, fati ynë është që të rinjë që janë rekrutuar kanë nivel të mirë shkencorë, dhe më thanë janë me doktoratat. Jo, e kam fjallon që universiteti ka aq shumë halle për të protestuar, ka aq shumë arsye për të protestuar, dhe duket sikur ju në një moment u ngritët dhe të kërkoni më shumë para për veten tuaj. A është kjo mënyra se si pedagogët duhet të qasen, pedagogët duhet të çojnë përpara problemet të shoqërisë, jo vetëm problemet të pagës tyre. Që këtu fillon, që ky është starti, një staf profesorësh i paguar mirë, do ditë bëjë mirë edhe punë të tjera. Por kur ne kemi halle ekonomike, pastaj puna do qaloj në të gjitha drejtimet. Që këtu duhet filloj, po themi, ringritja e universiteteve tona. Në fillimisht tek pagat e pedagogve, tek mirëqenje e pedagogve. Në mënyrë që tek investimet e tjera, ne kemi në peticionin tonë pikat e tjera që prekin investimet e universiteteve. Po, kryesisht kërkesa tu janë kërkesa ekonomike për stafin. Të gjitha janë kërkesa ekonomike në mënyrë që stafi pedagogik, por edhe ai ndihmës, të ndihet i vlerësuar, të ndihet themi kontent në punën e vetë, të bëjë mirë punën e vetë. A janë këto kërkesa, Rigels, kërkesa që adresojnë problemet e universitetit, problemet e studentve, problemet e laboratorëve, apo problemet tjera me cilat ndeshet universitetit sot, se është perceptuar si kur është vetëm një kërkes për më shumë para për pedagogët? Në fakt, kërkesa nuk ka asnjë gjë të keqe, pa kërkesa është gjë. Jo, patjetër që është e drejta e çdo kujt që të kërkojmë rrogë më të lartë. Nuk ka asnjë problem nëse këta kërkojnë. Po them në parim, a duhet që të kishte edhe kërkesa të tjera, a ka probleme të tjera për të cilat duhet ngritur zëri dhe të bashkohen edhe studentët këto proteste? Shpëton universiteti, ka shpëtuar e gjithë shoqëria. Pra nëse ne çlirojmë universitetin, atëherë kemi çliruar goxha nga shoqëria. Profesori tha pak më përpara, e duam Shqipërinë si Kosova. Pra nëse unë do sugjeroja që pedagogët në protestën e tyre të përfshinin edhe studentët. Si e ka Kosova? Zero tarif dhe paga shumë të larta për pedagogët. Ku i gjen paratë? I gjen paratë sepse nuk ka satelit.
i gjen parat sepse nuk ka instalacione brenda në kryeministri nga 4-5 milion euro. I gjen parat sepse ka prioritet arsimin. Nuk i çon shumë parat tek incinerator apo tek tendera dhe koncesionet cilat e riepin buxhetin e shtetit dhe nuk e lejnë që të investojë arsimin. I gjen parat sepse e mban premtimin ndoshta për fuqizimin e arsimit siç e ka premtuar edhe kryeministri jonë në 2013 që do e çojë në 5%. Nëse këtu shkon 5% investimi në arsim, këtu janë të kënaqur dhe pedagogët dhe studentët dhe universiteti do të ketë para për të zhvilluar, për të pasur laboratore dhe një cilësi të mirë. Jo më kot në rankojemi të fundit. Po, gjithmonë që vjen se jam më dole fikse rankimi, gjithmonë që vjen fjala te Kosova, kur bëhet krahasimi me Kosovën, bëhet krahasimi vetëm për pagat, nuk bëhet krahasimi me rankimin e universiteteve tona. Universiteti i Prishtinës është shumë lart në rankim se Universiteti i Tiranës. Patjetër që është më lart. Dhe universitetet e tjera, madje edhe Universiteti i Mitrovicës është më lart se universitetet tona. Po jo marr Malin e Zi, që është 600 mijë banor dhe produkti shkencor i Malit Zi është dy fishi i Shqipërisë. Universiteti i Prishtinës ka edhe një specifik tjetër që i ka brenda të gjitha degët, ka dhe mjekësinë brenda ka dhe tjera. Ne i kemi të ndara dhe ndoshta është edhe pak më i avantazhuar, por kjo nuk do të thotë gjë sepse ne shpesher kemi kontakte me Universitetin e Prishtinës, me drejtuesit, dhe ata kanë bërë një reformë të thellë për sa i përket vettingut akademik. Ata kanë nxjerrë nga sistemi plagjatorët, ata kanë nxjerrë nga sistemi të korruptuarit, ata e kanë bërë si thua katarsisin brenda universitetit, gjë që duhet ndodhë edhe në vendin tonë, edhe në stafet pedagogjike. Duhet që të mirë të rinë me të mirë dhe të qenë të dalin nga sistemi. Këtë duhet ta pranojmë dhe këtë duhet jemi të ndershëm. Pagat le të jenë shumë të larta, por kjo duhet vi paralel edhe me kontrollin. Sepse nuk mund të themi që vetëm rritja e pagës çon një cilësi më të mirë. Po ja, për shembull, kontrolli i plagjaturës në doktoraturë ishte një gjë që u premtua gjatë protestës studentëve, u vu në dispozicion nga qeveria edhe një platformë që do të bënte kontrollin vettingun akademik, nëse do ta quajmë kështu, dhe nuk është realizuar apo e kishin vetë ndorë universitetet ta bënin këtë gjë. Në fakt, më e pa interesuara për kontrollin planti plagjatur ishte ministri i arsimit, sepse bleu, pra ish ministra Besa Shaini bleu platformën për të kontrolluar, ja unda universiteteve për ta bërë, e transformoi VKM 777 e cila ja kishte lënë ministrisë përgjegjësinë, pra studentëve ju than do ta bëjmë ne pa merak, dhe kur ra protesta ja u kaluan universiteteve, dhe më pas ministria që erdhi Kushi, e cila është faktuar që ka dhe ajo plagjatur në punimet e saj, nuk e rinovoi kontratën për platformën. Nga ana tjetër çfarë bën drejtuesit e universiteteve? Nuk e bën as ata, e kishin platformën, bën vetë deklarim. Kur erdhën zgjedhjet në universitetin në 2020-ën, duhet kontrolloheshin të gjithë ata që do zgjidheshin. Dhe askush nuk ngriti zërin, të gjithë deklaruan unë s'kam plagjaturë në punimet e mia, dhe të gjithë u bën drejtues në universitete, u bën dekan, rektor, dhe askush nuk e ngriti zërin. Sot jemi në këtë situatë. Ata që u zgjodhën atje, nuk e ngrin zërin për pedagogët, ata mund të jenë dhe plagjator, dhe pa tituj, dhe pa artikuj, dhe sot janë flenë me qeverinë. Ja, profesor, ja pse nuk u bë në universitetin tuaj, në departamentin tuaj, pse nuk u bë kontrolli i doktoraturave? Që kontrolli antiplagjatur të bëhej, por kur u pa që kush cenohesh nga kjo, u la. Kush cenohej nga kontrolli? U cenohen ata kryesisht ata që ishin të zgjedhur ose që do zgjidheshin në këtë mes. Po dhe, nga stafi, nga pedagogët e tjerë, a u kërkua një gjë e tillë? Është kërkuar vazhdimisht dhe nuk është bërë kontrolli antiplagjatur. Edhe problemet e tjera të brendshme të universiteteve që janë ngritur her pas here, por unë ju thash që pari që universitetet tona publike po shkojnë drejt asaj që mos dëgohet më zëri i profesorit. Dikur kemi pas një këshill profesorësh në çdo fakultet që pak a shumë vendoste për problemet kryesore që për zgjidhjet kryesore të fakultetit. Tani edhe ai këshill është shkrir, çdo gjë vendoset nga dekant. Pra marrin vendime pa pyetur profesoriatin, ose administrata vendos për gjithçka. Prandaj kërkojmë insistim që të filloj kjo reformë në universitete. E gjuat që tha kryeministri, tha do bëj vettingun e profesorve, pastaj u tërhoq. Pse u tërhoq? Sepse të gjysme parlamentit me plagjaturën. Po mirë, kryeministri ka bërë disa akuza, se duhet t'i sjell me radhë akuzat e kryeministrit. Ka thënë që ka pedagogët korruptuar, që do të bëhet vettingu i pasurisë pedagogëve. Ka pedagogët korruptuar që u kërkojnë para studentëve, që u shesin libra studentëve, që vinë në punë me makina të shtrenjta? Të gjitha këto kanë ndodhur. Të gjitha kanë ndodhur. Kryeministri që e deklaron dhe nga një ran thotë që ka, pra është i ndërgjegjshëm, e di që ka dhe s'ka marr masa për këtë punë, ai qoftë, domethënë.
Këto probleme duhet ishin trajtuar që përpara, jo të pritet. Nuk janë trajtuar këto probleme përpara. Sepse nuk duan trazojnë ujrat. Ju vetë keni kërkuar që brenda stafit tuaj të largohen apo të tregohen me gisht ata pedagog që u kërkojnë para studentëve, që u shesin libra studentëve, që bëjnë korrupsion në universitet. Ka patur raste korrupsioni, ka patur raste fshitjes libra, por duhet të shikojmë edhe një aspekt tjetër, sepse është trajtuar shpesh ky botim i librave. Sot një pedagog që të botojë një libër duhet të investojë goxha para. Dhe është lënë dorën e pedagogut, nuk është marrë nga kjo që të investohet nga universiteti apo nga qeveria. Pedagogu boton librin e tij privatisht, dhe bën tregti privatisht me studentët. Dhe pastaj do ta shesit nxjerr parat që ka shpenzuar. Pra në këtë gjendje është lënë universiteti. Është lënë në këtë gjendje dhe nuk është ndërhyr as për të ndihmuar në botim, u thash nuk është ndërhyr as për të blerë literaturë nga jashtë për të sjellur, por as për botimet e profesorëve për të investuar. U vënë në dispozicion një bibliotekë, Rigels. Po, një bibliotekë digjitale. Profesori është e drejtë sepse është një punë shkencore e tij, pra edhe ka një të drejtë autori, po më fal, është blerë një bibliotekë 600.000 euro online, e cila nuk përmban asnjë libër, asnjë leksion të profesorëve shqiptar. Është blerë së fundmi një bibliotekë digjitale vetëm në Universitetin e Elbasanit 400.000 euro. Dhe nuk përmban asnjë libër, asnjë leksion të profesorëve shqiptar. Pra, shpeshherë këto biblioteka shihen si tendera për të cilat mund të sjellin përfitime, shihen si risi që mund t'i shesë ministri kur del live dhe i premton, shihen edhe si përgjigje për kërkesat e studentëve, por nuk ju në funksion. Kemi bërë shpeshherë sondazhe me studentët sa herë ke klikuar bibliotekën ose sa herë ke hapur dhe studentët thonë që ne nuk na shërben ajo biblioteka, por na shërben kancelaria përballë universitetit ku shkojmë fotokopjojmë dhe blejmë libra. Në fakt, dhe fotokopja në vetvete është një shërbim që duhet merret brenda në universitet dhe mund të merret pra nga fotokopjet që ka universiteti sepse blien shumë bojra printeri, blien shumë letra dhe përsëri shkojmë blejmë përballë universitetit. Pra ka nevojë, mendoj unë që të rritet edhe transparenca brenda universitetit, ka nevojë që edhe studentët të ndërgjegjësohen dhe pedagogët të kërkojnë nga brenda. Pra unë do doja të shikoja pedagogët te dera e rektorëve protestën tjetër. Shkonin aty dhe i nxirnin për jashta sepse ata nuk po e bëjnë detyrën e tyre, nuk po i përfaqësojnë. Ata janë vota e tyre, ata janë përfaqësimi i tyre dhe nuk mund të rreshtohen përpara kryeministrit, të mos kenë as mikrofon përpara, të flasin 2 orë me kryeministrin dhe të mos thonë asgjë për grevën e pedagogëve. Të flasin për gjëra abstrakte, për ndërkombëtarizimin e universiteteve që është diçka absurde që e ka shpikur si term kryeministri 2 vitet e fundit, e cila ka ndodhur gjatë gjithë viteve, gjithmonë ka pasur binjakëzime dhe ka pasur përafrime programesh dhe duket sikur gjithçka po ndodh tani në një moment që gjithë rektorët ishin përfaqësues aty. Përse ishin aty? Ata përfaqësonin pedagogët. Pse nuk shkonin edhe të protestonin përpara derës së rektorëve? Edhe ajo mund do ndodh. Lidhur me këtë që tha Eri Gersi për lidhjet e universiteteve me jashtë. Sot në shoqërinë e hapur pothuajse gjithë, jo pothuajse po të gjithë pedagogët, të gjithë çfarë jemi që japim si mdhënës të universiteteve, ne kemi lidhjet tona jashtë, sepse pa këto lidhje ne do kishim mbaruar me kohë. Fal këtij bashkëpunimi me kolegët tanë nëpër botë, ne arrim të jemi në një linjë me ta ose të shkojmë një hap pas tyre, duke marrë që andej literaturë, duke shkëmbyer informacion etj etj. Pra, është absurde ta mendosh që qeveria do ta lidh te universitet me këtë universitet. Këto janë burokraci që se pastaj shkelet edhe autonomia e universitetit, kjo është një gjë që pretendon se autonomia s'ka. Krijoj lidhje mes Universitetit Bujqësor dhe Universitetit Filan në Austri, që u tha etj etj. Këto janë absurditete. Ne kemi lidhjet tona me sipas fushave përkatëse, me ekspert fusha përkatëse, un kam lidhje të mia në Itali, në Turqi, më shumë ti, por edhe në vendet e tjera, ku rrim gjithmonë të zhënuar me nivelin shkencor të fushës tonë, si që i kanë ata. Duhet i kthejmë edhe njërë deklaratës kryeministrit që tha se në këtë situatë, në këtë krizë ekonomike, kanë përparësi disa shtresa në nevoj, si që janë pensionistët, zjarë fiksit, të cilve do të rriten pagat edhe pensionet. Dhe për pedagogët është paket e përt në këtë situatë. Ju e shihni me vend këtë deklaratë të kryeministrit në këtë krizë ekonomike kur ka shtresa të tjera që ka nevojë për ndihmë ekonomike. Pse nuk pritet, po themi, sa të mbarojë kjo situatë dhe pastaj të kërkoni? Shiko, problemin e minimumit jetik apo të varfërisë në Shqipëri është kryeministri, është qeveria që duhet ta zgjidhë, jo universitetet. Ne themi që pagat tona duhet të rriten sepse janë në nivelin më të ulët, janë
në një nivel e kemi theksuar vazhdimisht më të ulët në Evropë, më të ulët në rajon dhe duhet rritet që të rritet cilësia e universitetit, duhet rritet pagat tona. Ndërsa unë shoh që qeveria dhe kryeministri veçanërisht kohët e fundit për t'u kundërvend proteste son ka po nxjerr disa po bën propagandë që bën zakonisht qeveria që tu thot njerëzve, tu thot varfër, shikoni se këta i kanë rrogat e larta dhe duan t'i rrisin akoma, ndërsa ju nuk keni nuk është fajon pse në Shqipëri ka varfëri. Varfërin duhet ta zgjidhë qeveria. Ne kërkojmë rritjen e cilësisë së universitetit. Natyrisht që pedagog nuk kanë në si vend botës nuk janë në shtresën e të pasurve, por ama janë tek shtresa e mesme. Këtu në Shqipëri? Në Shqipëri kanë qenë në shtresën e mesme dhe po bien, po flas për pjesën më të madhe të pedagogëve, për pjesën ndërmuese të stafeve akademike. Po pse pjesa tjetër ku gjen para që nuk është e varfër? Janë nga ato që diskutuam edhe këtu sot, se ku gjen para. Që abuzojnë me studentët. Jo, nuk është ajo. Rrima kryesore janë të zgjedhurit që marrin projekte, punojnë me qeverinë dhe pastaj ndjekin vallën e qeverisë kur vjen puna për gjërat e tilla kur ne ngrenim. Një mënyrë se si mund bëhet ndërkombëtarizimi i universiteteve është edhe aplikimi i departamenteve të veçanta në projekte të Bashkimit Evropian, projekte të koezionit social apo në projekte të ndryshme që ka universitete në Shqipëri që bëjnë këtë gjë, siç e bëjnë edhe universitetet në Kosovë dhe në vendet Bashkimit Evropian. Dhe kjo është një mënyrë edhe për të bërë kërkim shkencor, për të financuar kërkimin shkencor, edhe pedagogët të rrisin pagën vetes edhe të dalin të fituar dhe pedagogët dhe studentët nga këto aplikime edhe kërkime shkencore në kuadër të Bashkimit Evropian. Unë personalisht kam patur dy edhe kam edhe një në vazhdim projekte të tilla, projekte IPA që quhen ose projekte të tjera të bashkëpunimit me vendet e rajonit me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Janë projekte shumë të mira që na mësojnë se si të punojmë si evropianë. Kjo është ideja dhe pastaj kanë edhe burime të tilla financiare, por burokracitë këtu tek ne janë aq të mëdha sa nuk arrim të përfundojmë këto projekte. Pra ka patur nga ana e ministrisë, nga ana e drejtuesve të universiteteve. Në Shqipëri ka ardhur koha që tek universitetet tona, unë e them shpesh në bisedë me kolegët, të zhvillohet reforma që kanë bërë italianët. Reforma në Itali u kalua direkt në shkurtimin e strukturave të universiteteve për të luftuar burokracinë. Pra, Italia para shumë vitesh e ndjeu rënjen e numrit studentëve siç po ndjejmë ne sot, dhe rënjen e fondeve të ardhura nga pagesat e studentëve. Dhe bëri një reformë të thellë në universitete, duke hequr fare fakultetet. Sot universitetet italiane kanë rektor, senat dhe departament. Departamenti është baza e mësimdhënies, baza e kërkimit shkencor, baza e gjithave. Dhe gjitha fondet duhet shkojnë departament, të administrojnë nga departamenti. Projektet administron në departament dhe aty do ketë më shumë liri pune nga profesorët. Sot për të marrë një pagesë firmet, një firmë, për të marrë një pagesë nga një projekt që ke punuar, duhet firme shefit departamentit, e dekanit, e rektorit, e administratorit, e kështu me radhë. Pra duhet një seri firma për të marrë 5 lekë. Pra, është një burokraci. Janë çështje burokraci që burokraci e theksuar që duhet të kishim eliminuar. Sa janë të hapura universitetet tona për të bashkëpunuar në projekte të tilla, në programe të tilla për të bërë kërkim shkencor, siç bëjnë universitetet e Kosovës, po themi apo universitetet e Malizia, apo universitetet e rajonit dhe universitetet e Bashkimit Evropian. Se duket sikur departamentet tona presin vetëm që qeveria t'u jap para dhe rrin aty dhe nuk bëjnë botime shkencore, ndërkohë që mundësit janë dhe janë shëmbujt që i kanë zbatuar këto. Në fakt, nga ajo që e njoh unë universitetin nga brenda dhe nga jashtë, kam parë atë që ta profesori ka burokraci të brendshme, sigurisht për të aplikuar për një projekt duhet marrë shumë firma që të shkosh tek Bashkimi Evropian dhe të fondet. Së dyti ka stafe të cilat nuk janë të interesuara, edhe këtë mund ta themi. Ka edhe drejtues që janë të interesuar, sepse kanë mbyllur qarkun dhe ciklin brenda universitetit dhe ne paguajmë shumë për horizont. Pra ne më shumë paguajmë për horizont se sa thithim nga projektet e Bashkimit Evropian si tarifë, pra si shtet. Paguajmë më tepër se sa që fitojmë, kështu që jemi të humbur në këtë aspekt. Po unë do fajsoja departamentet në këtë aspekt, të cilat nuk kanë arritur dot që të gjenerojnë fondet bashkëpunim me organizatat, sepse shpeshherë projektet vinë bashkëpunim organizatë universitet me rajonin apo edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Ndoshta edhe koncepti shkencës dhe kërkimit shkencor në disa departamente, në disa universitete nuk është zhvilluar në atë stad që ndikimi i projektit i shkoj shoqërisë.
pra t'i shkoj qytetarve. Shpesher shihet një projekt si një mënyrë për t'u paguar. Projektet që vin nga Bashkimi Evropian vin për të zhvilluar një sektor, po them turizmi, po them bujqësin, po them sektor të ndryshëm. Dhe ndoshta aftësitë tona, projekt shkruse, projekt zbatuse, të universiteteve tona nuk janë në cilësinë e dur për t'u përgjigjur qoftë nevojave të projektit, qoftë nevojave të shoqërisë. Dhe kjo ndoshta është një moment që çdojmë dhe kjo duhet vi me rinovimin e stafeve të projektit. Universitetet duhet ngrenë zyra të dedikuara projektesh, ti paguajnë ato, që këto të shërbejnë pasaj edhe si thithës të granteve të Bashkimit Evropian. Në qoftë se të ndalem pak, domethënë te kjo që thot kryeministri Zjarr Fiksi, pensionistët edhe kategorisht kanë shumë nevojë për ndihmë në këtë moment. Ne sigurisht kemi qenë pjesë e protestës së çmimeve në mars të këtij viti dhe aty janë ngritur të gjithë, aty kemi parë gjithë kategoritë që kërkonin, pra, jo vetëm pedagogët kërkojnë, gjithë kategoritë kërkojnë, po ne nuk mund të ndajmë atë. Qofse profesorët dolën të parët, të tjerë do të ndjekin nga mbrapa. Elitat mund të prinë, kategoritë e tjera mund të vinë. Dhe kryeministri këtë ka frikë, nuk ka frikë se auri 30% këtyre, por ka frikë se pastaj vinë mjekët, vinë mësuesit, vinë Zjarr Fiksit, se nuk e di pse i ka kaq frikë Zjarr Fiksit, dhe kështu vinë dhe shtresat e tjera. Dhe ai nuk do të bëjë një precedent i cili do të shtrihet më pas dhe të krijojë destabilitet ekonomik, social, politik në vend. Si do të vazhdojë protesta, profesor? Ne jemi të vendosur në vazhdimin e protestës. Ditën e hënë është lajmëruar një tjetër protest qendrore tek politikë, tek korpusi qendror i Universitetit Politeknik. Dhe do vijojmë me bojkotin total të mësimit dhe protestat e tjera në vazhdimësi si pas sjelljes që do ketë qeveria ndaj nesh. Ju jeni të vendosur që edhe aq sa jeni të vazhdoni protestën? Se kemi parë që në shumë departamente dhe në shumë universitete ka patur mësim. Flitet shumë nëse do të vazhdoj, nëse do të vazhdoj kështu që në ca universitete bëhet mësim, në ca universitete nuk bëhet mësim, ca pedagog janë leksion, ca pedagog janë protest, nuk mund të zgjas shumë kjo situatë apo. Kjo është gjëja që në fakt nuk duhet ndodhte. Ne, sindikata e universitetet, nxori një peticion, peticion i cili u firmos në mbi 80% të stafeve akademike dhe stafeve ndihmëse, dhe duhet të ti qëndronim, ata persona që hodhen firmën, duhet të qëndronim firmën së tyre. Me vonë ndodhen këto që i trajtuam edhe këto jo presionet e tjera, dhe një pjesë njerëzve thonë shme duhet mua qëndroj indiferent, dhe janë pjesa me e male këta indiferentet. Një pjesë dalin në protest, më falni. Dhe pastaj ka edhe një pjesë tjetër që janë të bindur të kundërshtojnë protestën. A ka parti politike që po shtyn këtë protest përpara? Synohet shumë nga qeveria që të thuhet që ta politizohet, të thotë që ka parti politike, por në fakt kjo nuk është e vërtetë. Dhe vetmja e mirë e universiteteve, e vetmja e mirë e universiteteve në këtë demokraci, ose të themi jo e vetmja, po e mira ma e madhe që kanë arritur universitetet është depolitizimi, largimi nga politika. Nuk ka asë një interes një profesor universitetit jetë i lidhur me një parti politike, asë më tepër duke parë gjendjen e partive politike që janë sot. Ne nuk mund të kemi shpresë tek kjo politike sot me. Sa të pavarur janë universitetet tona politikisht dhe sa të pavarur janë pedagogët tanë politikisht? Kur themi universitetet, atëre sa të pavarur janë, atëre politikisht dhe ekonomikisht janë, nga jo që kemi parë janë të varur. Pra, ekonomikisht janë të varur, sepse bordet kontrolojnë nga ministria dhe nga qeveria, dhe në qofë se nuk dojnë ministria dhe qeveria nuk t'je pasgjë, pra nuk t'i qonë parat kudo, dhe në këtë mënyrë rektori është i bindur i qeverisë dhe senati që bën kërkesat është i bindur i qeverisë, nëse s'do jetë, atëherë nuk do të ketë përfitime nga tendera që bëhen brenda universitetit, pra janë të kapura nga njëra anë. Dhe pastaj nga ana tjetër, nga takimi që po e përmend sërish që pam me kryeministrin, nuk pam rektor të pavarur. Pam rektor të varur kokë e kem politikisht. Kështu që nga njëra anë apo nga forca tjetër, sepse kemi parë edhe pedagog dhe punojnës të universiteteve të cilët shkojnë edhe tek partia tjetër, pra tek partia universitare, edhe frymëzojnë. Po e mira e kësaj proteste është që drejtuesit politik nuk janë bërë deri tani pjesë e protestës. Dhe kjo është ajo rreziku që i kanoset protestave shqiptare. Kur një drejtues politik hyn brenda në protest, pranohet nga protestuesit, atëherë protesta merr fund. Protesta shuhet me përkrahjen e politikës ose me ndërhyrjen e politikës, protesta shuhen. Kjo ka ndodhur gjatë këtyre 30 viteve në Shqipëri. Dhe ne prandaj
kemi synuar që t'jemi larg politikës, pos mos lëmë politikën përzihet në protestën tonë. Ergjes, edhe për shkak të angazhimit gjatë këtyre viteve, ke parë shumë protesta dhe ke marrë pjesë në shumë protesta dhe ke organizuar shumë protesta. Nëse kjo protestë vazhdon kështu, disa pedagog bëjnë mësim, disa pedagog bëjnë protestë, disa departamente bojkotojnë, disa departamente marrin mungesat, a mund të vazhdohet në këtë situatë? A mund të arrijë diçka kjo protestë kështu siç është tani? Në fakt, më çon pyetja për historikun, unë doja të sjell disa protesta të cilat kryeministri ka humbur për armët kimike, ka pasur qëndrueshmëri, bashkim, rezistencë. Për mbetjet, qëndrueshmëri, bashkim, rezistencë. Protesta e studentëve, qëndrueshmëri, bashkim, rezistencë. Këto janë protesta të cilat e kanë detyruar kryeministrin të lëshojë dhe të, domethënë, të fitojnë qytetarët. Protesta e pedagogëve, në rastin ku jemi, nëse nuk kanalizohet tek ajo që tham, që të ose të shkojnë brenda universitetit, demokratizohet universiteti dhe të bashkojnë gjithë përballë qeverisë, ose të bashkojnë gjithë në shesh, siç janë, po t'i bindin kolegët. Sot profesori s'duhet të ketë frikë, pse duhet të ketë frikë një profesor të dalë në shesh dhe të kërkojë rritjen e rrogës vet, paktën, pastaj jo më shumë. Profesori është me titull, nuk e heq njerë nga puna. Nuk e di, kjo frika në shoqërinë tonë është e instaluar, është e brendshme, është psikologjike, nuk është se dikush ka mundësi ta heqë nga puna. Po studentët pse nuk i bashkohen kësaj proteste? Studentët nuk i bashkohen kësaj proteste sepse studentët kanë problemet e tyre, kanë hallin e tyre, kanë ardhur në një Tiranë super të shtrenjtë, kanë ardhur në Tiranë e cila janë arsye më shumë për të protestuar këto. Patjetër, por nuk mund të ngjall shpresë kjo proteste studentët? Se duket sikur pedagogët kanë dalë dhe po protestojnë për lekët e tyre, po themi. Dhe studentët ndjen pa përfaqësuar se këta kanë dalë kërkojnë lek, po ne zhduam që të mbështesin këta. Kjo duhet të jetë aftësia pedagogëve për të thithur studentët që të bëjnë pjesë të protestës të tyre, por dhe të vetë studentëve. Siç e thash, Shqipërinë si Kosova, por dhe me tarifa zero. Le ta bëjnë këtë kërkesë dhe pastaj të shohin, do dalin studentët apo jo. Profesor, pse e keni pyetur ndonjëherë veten ose kolegët ose studentët tuaj pse nuk janë bashkuar në këtë protestë? Studentët nuk është se nuk janë bashkuar. Nuk janë bashkuar fizikisht në protestë. Se nëse do të ishin studentët në protestë, ne kemi parë protesta studentësh dhe do të ishte tjetër situata. Protesta ka filluar si proteste profesorëve, stafeve akademike dhe stafeve ndihmëse. Në një të ardhmen ndoshta do synohet edhe prurja e studentëve, por studentët patën edhe një faktor tjetër këtu që ndikoi në një farë distancën me studentët, se ishte tamam fillimi i vitit të ri akademik, ata akoma s'kan ardhur gjithë nëpër universitete, po akoma ndohen, kanë hallat e veta, kupton, dhe ne nuk kemi ndërhyrje. Po sa të përfaqësuara ndjen veten studentët në këtë protestë? Dhe sa të përfaqësuara janë problemet e studentëve në këtë protestë? Apo është vetëm një protestë për monopoli pedagogëve për kërkesat e pedagogëve? Në peticionin tonë nuk janë përfshirë kërkesat e studentëve, peticionin që kemi bërë ne. Janë vetëm sindikata e universiteteve, dhe nuk janë përfshirë kërkesat e studentëve. Ata paten kërkesat e tyre të veçanta, ndoshta mirë është që të bashkohen me ne dhe këto kërkesa të shtohen dhe të paraqiten para qeverisë. Me sa di unë, ata kanë bërë një organizim tyre, një organizim veçantë, dhe varet se nga çfarë hapash do hedhin në të ardhmen dhe se si do veprojnë. Ne kemi takuar studentët tanë për auditore, kemi shpjeguar arsyet se pse jemi në protestë dhe nuk po zhvillojmë mësim. Kemi kërkuar mirë kuptimin e tyre dhe deri tani në këtë stadium jemi. Më vonë ndoshta do ketë nga ana e tyre një reagim, por ne u bëjmë thirrje studentëve, por ne nuk na lejohet të themi atyre që dini mësimin, hajdini në protestë. Rikels, ju si qendres keni kontakte të përditshme me studentët edhe për shkak të punës dhe aktivitetit tuaj. E keni diskutuar ndonjëherë me studentët sa të përfshirë ndjen studentët në këtë protestë? Sa të përfshirë janë kërkesat e tyre dhe pse nuk e mbështesin realisht protestën? Po në fakt ata janë apatik në kësaj proteste. Përgjithsisht studentët nuk është se janë të përfshirë, nuk e kuptojnë, pasi është, domethënë, është e vështirë të kuptosh protestën e dikujt, një komuniteti i cili nuk je ti, pra një komuniteti që janë pedagogët, kanë problemet e tyre me pedagog specifik, të cilët mund t'ju kenë kërkuar para për notën, mund t'ju kenë kërkuar se edhe komuniteti pedagogëve pjesë e shoqërisë tonë është normal me problemet që ka edhe shoqëria, kështu që nuk mund ta ndajmë nga shoqëria. Dhe sigurisht perceptimi që ata kanë mbi pedagogët deri tani nuk është se ka arritur të ngjall atyre një solidaritet. Nisur kjo edhe nga fakti që gjatë pandemisë kur studentët u detyruan që të vaksinohen, pedagogët nuk i mbështeten. Gjatë protestës së tyre në 2018 nuk i mbështeten. Nuk është e pati një mbështetje nga të madhe, domethënë nga
nga pjesa e stafeve akademike, pasi ata shkonin mësim dhe nuk dilin te rrugët e Durrësit bashkë me studentët. Kështu që është një marrëdhënie dëmtuar, e cila kërkon kohë dhe kërkon punë për të bashkuar në atë qëllimin për të sjellë një universitet të ri në shoqërinë shqiptare, një universitet i cili kontribon shoqërisë, i sjell të mira shoqërisë, kërkim shkencor që i shërben shoqërisë, studentë të cilët dalin tregun e punës dhe pedagog të cilët ngrenë zërin jo vetëm për rrogën e tyre, por edhe për problemet e shoqërisë. Profesor, një apel të fundit për kolegët tuaj që nuk janë bashkuar kësaj proteste. Atëherë apeli im do të ishte që të gjithë pedagogët që kanë shkruar peticionin dhe më vonë u mashtruan nga thirrjet e qeverisë dhe braktisën kauzën e tyre, të kthehen aty tek kauza, tek ato tek në përplotësimi atyre kërkesave shkruar në atë peticion. Të kthehen aty, të bashkohen me ne dhe të bëjmë rezistencë deri në realizimin e kërkesave tona. Faleminderit që ishit në studio, profesor, për të diskutuar edhe një herë për protestën. Faleminderit për pjesën.